da să ne mici evlază și egal. Intelectual, artistă, rămar, populă și egal. Părșăndetie e mie, eu i-am dreptul, eu te gerbă. Zahăm ba mas, să te nivendos, să vedești sonii, vei prin tine de drară. Când ne răzim în afra, doant vornim, să mă știni în reștitură, n-am să te tânda, pe niciun să șec. Unde am iuri, e eu ieritmit. Eu përshëndes e venihjer me qëllë zemër dhe respekt. E eu i Martin Tamas. Ishte me kenë mirë me shkun dhome në vetë, bashkë me besin ose dorin. Si thuna? Kishe ba mirë me shkun dhome në tanë, nanë. Ku ashtë ta gjepren? A i zakonisht në ullë gjithmonë të, si do mos të kur ashtë në kush. Prem? Prem, na kina arë! Dorë, po është parë? Të hyje kam shtetë në dritarët bomës ti. Sigurisht e ka kap gjumi në dilë, ose qanë fsheta së përduar. Flenë, flenë, i flenë i qetë e pa dhima shpirtnore. Si i paralizumë më është asilomin askallë? E shto këtër! I tashke në këtër për salikimeve. Në i lengi thumët këndër atyne që donë në rrugë. Më nëjë qaketi me kom të haqës. Po kur i ndosh kom të atimoj? I ri i ka e cinkale të shëndyr rota. Nana, ban mirë me shku me pushu. Si? A, do me në njës papi kafet. Hajë taj që i pjeki vetë. Hajë. Nana, nana, ullu pusha, ku do me shku? Arova me i fan besë, mos me i qitë kafeve shëqerë. Nërmor të kafet pijen t'ilë ta. Por besa e di. Po, hajtë. Mire ka nana, do këtë dojnë majtë. Po allë prani duhet vitë pi kafe bashkë me neja, poja. Ma nëjë si njëri zote që ashtë, edhe në më shlën pak. A e keni vore, qështë se i ka deki vlaj, nuk e ka hapë një herë gojen, vetë se lutët.
E i lumi, e i lutet. Unë nuk mundën. Sa hapi gojen me u lut, trishtimi me tanë forcen ma ngushton zemrën. Shtu që lenje njërin e Zotit se lutet edhe për ne. Sikur ti isha i devotshëm, do të thojë, lexoni psalmet, psalmet e robnisë, babilonisë, të Egjiptit, mosjani e vajtoni të vdekunit, pa gjallë, ti dorë, e veshën me petkun e pafajsisë, lutu, lutu për pabestarë, për skeptikët, për ateistët. Ma qove mallin e aty në dramave, monologve tu në drama që shkruun. Kritik me vëm. Kafet janë gati, po si që dini, janë pa sheqer. Pa sheqer e pa shumë kafe, spirilank. Po ti shkrimtari jonë, qa duhet bëjnë besimtarë, kësi them? Dhe ne këtë dhamërin kem të lutër, na harum tanë tatën e mirë. A i keni pas ju duhet? 20 vjetë majri, në të drasa duket njëri këthehet në pafajsi i djepit. Kur maj qetë se sot a i skake, e duket qëtësia të banë edhe të ri. E, po, ashtë të vërdet. Amanin me në tatën e shkërë. Nan, kishte gjithë mund ngojë. Drumë se kjo puna jonë, thote, nuk po nga ka gërë. Aman me në, ma me i thote, drumë se kjo lufta. Pa, pa, pa. Gjithmonë ka pas një këta fjallë në gojë. Se dy lufta kena përjetu na, thote. Dy, mande edhe kur s'ki ishte luft, thote. Nuk di qa përna nëllë, me barkën t'ja njës prej filan vënd, në filan vënd me datë ka qaqë, e kena malin e funit. Mande i prite zët dalgën dit, midis Benedikut e Ragus. Sa më rrit e barkën Ragus, prite zët dalgën dit, midis Ragus e Qirit. Ta shdoga t'jene ullë për te. Ma se vajtoni shtjefi. Aj ka pushu, shpresojnë gjithë për e njës. Tata ka pushu, po për ne kanë marrë ditë dhe matë këqia. A keni në gjurë radio? Radio të huja gazetën? Po. Po pse prej ty në bretnin tja? Ja, ja, na këto, lexoni psalme. Psalme të robnis, babilonis e të gjithit. Ma zvajtoni vdekoni për gjallë! Po, po, mënoni vdekjen! Mënoni vdekjen! Ajo është një kërcidare pashoqe. Dalgët e jetës bjenë si mas rikmit sajt. Sa herë dora saj për kullet ka toka, këputet një bim njërzori. E masanej, vdekja kalonit qepë, e malmunshme, sikur, ta kishte ujit e shpëtu nga thatësia e prejetshme. Duket se dikun i kam lexu këto fjallë. Shumë kohë para, sigurisht, para se me të vinë ty jotam. Ju kërkoni originalitet për e me, jo, originaliteti gjindë dhe gjanët e vogën. Kështu kanë vepru edhe shkrimtarë tonë më atë vjetër. Qa fletë mërë, qa fletë? Shihimur njerëzit si jetojnë, edhe matë shutit me kërën thesë. Ti dur, kërkon prej mejën si dramaturg që unë t'jem konformist. Pa! Që jam gadi me një kondit ama, që mos të mohoj i vetë vete. Qa janë mërë këto muhabete? A janë këto kuvene që i bohen ditën e vërrimit zotit shpif? Nan, nan, ullë nan, leni, leni t'flasin për atë që kanë zemër nan. Edhe tata do t'i kishtë një gjuhë me anje. Ma ne qilëcia menimit ka mrednu gjithmon këtë shpi e kështu do tjetë edhe ma sotit. Te mon gjithmon krahi në të feju me stanë e dorës. Po të mos ishte e përzime a janë këtë kuven, në ryshe i kishe folë biro. Për nana të kuptojnë. A ti nana nuk i pëlqejnë menimet e mija. Leka vetëm në gjën e unë kam përshtypjen se rinësia i gjyqtari para se me dhonë venimin fajtore. Unë të në gjëj për gjithë fillin se ku dënë me dalti me këto ide. Po të drama shkrimtarit tonë pramër lejtë du me dalë. A ti interesën vetë menimi i pramën. Po ty që po ta them, se Agja nuk e ka lexuar dramën tame, e vetë sa është të shkrume me germa të botë. Pa ku e din timaj? Agjën e kam pa unë vetë të lexu me lukë. A ti një pëse për qefë. Këmë rrëmë rrëmë. Habitëm si ka mujtë me shkru një dramë këtë dhamë. Agjë, lutëm shumë, o s'por të kejtë për tim shoqë.
Heshtu, më mirë. Po pse me heshtu, besë, pse? Ma ne, ogja, din se qa fletë, qa e leta pysim. O, që futi, pse drama e ti nuk ka pas sukses e nuk është vua lënë skemë, ku shë ka fajnë, autori apo lexuesit? Po pse më pyet një mund, gjithë e kanë fajnë për pos letër zbarë. E, që në ka gjithë, dikur nërmur të gjimja diftote prala këtë të na. Ashtu sa me kalu disi mërzin, me tret menen, sot flasim për letërsi. E, a prëmë se ke orarin e ilaqeve. Eh, me dhe. Pse nuk i përshtatësh gjendjes të lek? Pse unë jam tregtar. Jam brez mas brezi tregtar. Kjo nuk kaloj. Florini flet për vete. Ka gjuhën e vetë. Po, sa do pak thot nërmen leka. Ash ma lejt mi u përshtat gjendjes krijume si shkrimtar bërgjes, se si tregtar. A, ka mira? Vetëm të ashtë i pombi nërmën dhe fjallë të bapë stëmë pas dhe i. A i thote, se një ditë krejt gjaja e mali i trego tonë do të bjerë në dorë të shëgertave. Se ato nuk i bajnë logaritë nër fletore të bardha, të fletë bardha, të mshtjallu në melkur. Jo, po i shkrujnë drasat e tarapave. E nëjherë edhe në rasat e kaldramit, kur pëshojnë zhekditës aty para dyqanive. Shkrujnë, jo numra, thote baba. Por i desi me e përmysë këtë botë, kështu thote baba e? Bol! Para disa orësh, nga kjo shpika dal një dekun, i zofti këti ven. E prej fjalve që ju flitni, duket që kur këtu s'ka ndodha si sen, flitni për jetë, për probleme shoqënore, edhe për pare. E këtë vllan tim nuk e kuptoj, për ju të dyve, as pak. Nuk du që dikush të shti, dëve i goj kundër të parve tanë, sa do pak. Atyne duhet të njetë merita që kanë pru lukë, thika, piruj, që ne me shekujt mos ham me gishta, si dhe kulturën me i pashtru këto rrugat e qytetit. Revolucionin nuk ka shtu e bëma veçlije, por ato që kanë hangër me thika dhe piruj, por ka i problem të, kur nuk kuptohen qështje, sigurisht pështjelohen bëndime. Revolucion, e? E qa është revolucionin, ma thuj? Ose ma mirë me thonë qa nuk është revolucionin? Lekë. Unë dhe Besa po dalim kopsht. Ti ke probleme ma të fëruqme me bisedu. Miru pash. Dorë, unë diçka vrejndu. Qysh mas dhekjes babës ti kënë rrugë? Po a i lejt ka ka e në kundër martes tonë. E vetë se unë jam rritë në këtë shpi. Me gjithat e në i vedin të pasigur të mas dheksti. Ashtu. Po mirë, që ke e nërmën, pse e nervozit, orë këtë në thujë? Po, siguria jo të prëmbën me dalë mëmsh. Edhe kur e thunë, i mëndin pur, me një herë të rriqesh. Edhe më pyth, a ka mira? Po ti e din mërë lekë se që du. Me ikë prej kënaj, në dy vetëm. Po këte e di, ma ke thonë me qindra herë, por ti ke di qka tjetër mëmë, këtë në thujë. Na, i rafinu. Me këndër me mqit nërmënsejna, gjak e gjini. Gjaku yna është i përzim. I këtë me mënti. Oh, mërlek. Po në së mund jetër pa ty, mërlek. Dorë. Po mu këto fjallë më trivinojnë, dorë. Mu këto fjallë më bajnë të një e mirë. Se unë kur të qëfë se si silësh ashtë të përbara tjerëve, mu më duket si kur të huma, dorë. Mërlek, po me që ambienti është ka që rëzikshëm për dashnin tonë, atëherë le tiki, mërlek, tikim larkë prej të me. Po, do tikim pa tjetër. Por, ma parë, duhet rregullojmë çështjet e trashëgimit. Andaj, agja nuk e din se na dy jena të fejum. Pranimin e ti duhet ta kena pa tjetër. Si molla, a ma ke pru gazete, mi vëm gjyslu. Pa, vitesh, që, prej dojtë se, e ke dojnë keq këto? Klojtë. A shë më mirë,
tash nuk shafiq. Hajde, Maraq, hajde. Ha, a je njërë këtu? Po, ta ma në dili, po. Aq, kam nevoj mu këshilu për disa qështjeve t'jake me ju. Po, e marrë me mën. Si mas hamanës tuj, a thu gjinet në paq shpirti i vlajt tuj? Po, s'jam unë gjyqtar në këtë jetë. Ja, unë po them si mas veprave që ka ba, ku do gjinet kë shpirt? Monet me kënë që nuk gjinet në paq. Një njeri i drejtë si zotnia jote, nuk mund të flasin në nëshë. Por unë jam e binun se shtjefni e ka shkatru familjen teme. Ku e din ti? Unë që i kam njoftë të dy, nuk mund të ave edhurë në zjerë. Po nana jeme mër lema, ose tezja leme si që keni thirë gjithë në këtë shpi. A ju më ka të regu se i matë dhe shtjefni kanë kënë ortak, ashtë kështë? Po, po. I matë bani bankrot, e njaj shtjefni si anitja zdore. E i ma diq për e limit. Pa kushi ka dit punte të në majbi. Ata ishin miq. Por një gja, unë e di shumë mirë. Se shtjefni ka marrë në shpitve e ka rritë si bije në besën. Po për nanen? He? Po për nanen, Maraq. Edhe për nanen te ma shpër kujdesu fort e fort. Mas dek s'ti matë. Të nuk e di. Unë jam e piklu me Maraq se unë e du leken, por jo si vlo. Jam mërzit. Nese, masi të falemi për falemi, me gjithë njerëzit e shpis, largohemi për këne. Shkojmë në shpi të tonë. Pa kur do në shku, prit, masit! Dora. Po? Dora ka fillu me përshpërit kundër ti me ti. Edhe ama i është shpëtu. Agja, kamaranën, e leks, edhe dorës, donë edhe me kunërzu. Po mirë, ju jeni pak gjeni me familjen e dorës. Gjitha familjet tregtare janë të kryqëzu me s'tyne. Por kjo vehet në dukje, vetëm kur flitet për trashgimi. Po kur bëhet fjallë për martes, më shehet gjithshka. Unë do të ri dorë jashtë. Me dit, du me dit gjithshka. Kurse ti, banë si ta marrin me anë një dytë. Ma manë ku vënd, mos mbaj anën e dorës. Ajo. Nuk është bajze keqe, por është pak e çuditshme, e ka një karakter ngërthym që më kështë. Ajo, ma te për se unë rrinë dorë jashtë problemeve të familjes unë. A shetë, a shetë që si e mbronë. Ja, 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 Dora, me gjithë më është pak e mundshme, po karakteri saj më më përce. Ajo do në me futu me gjithdo kusht në kumull leket. A shetë, po pëtë duket pak leka të? Leka peshon arë. Vetëm ajë e din kumë shetë ari. Ka dalë njëherë, ka dalë. Shtjefni pas kanon arë. Qërë se kena arë për salikimeve, unë kam pritë që dikush të hapë këtë muabet. Qilin muabet? Po, të shgjemi së prahë si cilin. Të shtje mora veshtë. Qërë se jena këthy për e varimit, në këtë shpi a folë për letërsi, dhim, politik, por për arjo, bo, të rafinu. Shhh, mos të shosa. Mos e që? Unë e ti po flasim këtu, s'pa qesë në telalë. Hajde, unë.
Baba, po? Nuk ka thon kur për klorimin e familjes. Mm-hmm. Edhe unë nuk e kam dit kur ku e kanë fshet part. Vetëm ai trashëgimtari, ai e din se ku fshehet Tesari. Atëherë e din Leka. Po, po, po baba, kanë ndjek politikat e veta. Nuk kanë ndjek ato politikat e vjetra. Ku ta di unë? Nuk shta e din Azha. Ja. Ja, s'ka mundësi. Nana, vetëm nana e din. Sepse çdo gjë që ka hyrë brenda kësaj shtëpie, ajo e ka kap edhe nuk e ka lëshuar. Dikush e din pra, edhe do ta tregoj patjetër se po është. Unë edhe bana e din, duke ja them kërkuj. Po, edhe nana me Lekën. Jana është mërçëm sa mos më kanë kërkuj, edhe Axha tash për tash, nuk ja thot kujt sepse nuk don grindjen familje. Pikrisht për këtë gjë. Shik. Një shteti të ri, revolucionar për më tepër, i duhet Florini. Ai që e din këtë shtëpi, se ku është i fshehur Florini, ta mvari në vatë mirë në vesh, sepse për ata që të shohin se kanë fshehë Flori, janë kalë në burgje. Në gjoni mu, e dajmë se cili, pjesë, gurin e vorët sipër, unë mëllë këtë problem. Qa kesh? Shmanë kërë mësik, balë, shmanë. Një gjë, atë ka ra diqka së në sy sot nërbore, në salikimet e babës. Ka marrë pjesë një njeri i huj, që nuk ishte prej këti qyteti. A e ka njoftë kush? Po, shtjefni ka njoftë shumë njerës, sepse kështu e ka të rëkthije. Me gjithate, edhe mu nuk më duket si tip të rektarit. Po prapo, a shkoj kush me e pytë, kush ashta, qa ashta, nga Vjena? Kafet! Janë ftof pak. Nuk hina me një herë se mu dha me vështu se qka flikni ju dy për tatën e mirë. Në pas ke përgju nënë pra. Në s'kene fol asgjë, që s'ja kena fa nënës mësë? Pikrisht, për këtë po ju thamë. Do t'kisha najtë edhe ma gjatë në kjo se nuk do t'kishit përmenat njeri unë e huj, që ishte sot në salikime. E kam njek prej derë sa vlizë, derë sonë, deri nërvore. Edhe mu, nuk më duket tip traktarika. Asun nuk e kam paku. E me siguri nuk e ka njoft as Shtjefni. Se me kenë ma kishte dispjegu disi. Jo, Shtjefni duhet ta ketë njoft se si ka mundësi me arni i pa njoftën në salikimin. Mund tjetë Miki Lex. Anë Miki Lex, thuj. E anë Miki Shtjefnit. O si vjen tjetëri në salikimin nuk në pasdoren. Pakten për kryshnosh. Kja është pa njërzi. Apor ka ardh me pa qudë mërë ne. Kam frikë, se kanë tërgu me zhbiru diqarrat arë. Ku për në që në ka gjithë? Nën, në janë dhe në shpinë edhe nuk ka dreqin e ti ishte ai gjallë. Ai e kishte zgjill në vend këtë muhabet se ka pas stilë. Ai ka ditë me jarrët njerëzve. E kishte pyt me ke kam nërin me folë, prej ka je, si e ke emin ku shkërë, ka vjetë në mëta. Nën, së të kam një gjukë kur të për ta që carushëm. Për para kam kene martu me moj bi. Papa, se ti nuk e din, se vejush atë mas deg zburit, atarohen, shpërftërohen, i plas delin bal, edhe e thonat që mëdojnë. Gjana që një gru smartume nuk i kanë hije, ma dje, pina dhe duhan. Hajkun, qetsoju, edhe mos e mullon dhimën me fjallë që nuk përshtaten ty. Ah, më i bi, ti dhe fjallën dhime thu, paja di peshen që kanë zemër. Hajt, pajtoj, o nane, di që nuk keme mujt me fjetë, po hajde të shkojmë atje se qetsoj. Jo, jo, nana të rinë tu, sepse nana është ma forë se gjithë ne. Edhe nana ka me nani mu me zbulu enigmen e njerin të ujë. Bes, ti shkothiri gjithë vinë tu. Ky problem duhet zgjithë sonte. Po, kështu mendoj edhe unë. Edhe Shtjefni do t'kishte vepru po kështu. Por nuk e kishte thirë ta në familjen e kishte zgjithë vetë. Por po t'py ty nënë se kishte lanë. Ti ke kënë krahu i djaftë ti. Në i fjarë edhe ma kishte helë, biro. Po ti, se me ka gjvones. I më shoqë ka vendosur që sonte ne të zgjidhim enigmën e njeri u të hujë. E pse ka qimot? A ka njofë më kush se kush ashtë? Një. Yeah. Me gjithë se unë një mu njërës në të qytet, mu nuk ma kishtë të zanë kur syni. Në qofë se nuk kush ka në gja, reftilet, flasin edhe mas hamenës. Mund tje në punës bashkijet, sepse në punës nga karahina tjera, të shti kam jafë në qytetin do. E ka ndërgu me marë pjesë për cilin e fundi qëtjevni. Po,
I kështu duhet jeni, sepse ai ka kënd gjithmonë i merrum prej përfaqësuesve të bashkisë. Ai drit pas. O, prej atyne që janë sot pushtet, sigurisht që jam majnë. Qa më dhimesh. Kon rrugjit shka. Po jo, pëse si a thoni në angës të vërtetën? A i këtë ti ma? E po mund tjetë në kliendo, cilit baba i ka bënë i nërë. Ose që i ka t'i qka bërë. Vrejke pa krypë kjo. E, që në ka gjithë. Vine futen rralën e për cjallëzve njerës që na nuk i njofim hiqë. Po a disa i mundët me kene dhe në i sadist. Që kna që tu i pa lotë nërsy tonë, sadist ashtë. Teorina pas një themel, me që po ju për që më rohni ujnë Havanë. Mund t'jetë në i sadist, ose s'pi unë që ka ardhë me zbulu në i sa. Po, mire ka Dora, e si mund shpallet një njëri pasër po adyshu një herë të. Jo, na, qofë se bani këtë gjamper në një njënjë humanitare, atëherë është muhabet tjetër. Shumë kosh këtë lejt e ban edhe prej friks, si me dasht me zbut rezikon, e i thuhet vedit, ban e zët anë rezikon. O jo, pëse s'pyrë një agjen, a jo din ma mirë për lidhët e shtjefnit me gjithë qëfar njerëzish. Dur, rruj se vendoj baben të mureveshtë, që ose ki pas në i gjaku në rëtit, ja ki shëtan, këtu e ki pas dërgjë. Edhe në kjovë se ti kërkon për i mejet lejkë me heshtu ta njëten. Edhe këte baj. Bravo! Bravo! Familje jonë në këto momente duhet jetë e bashkume. Dora! Ka kenë prore edhe e qilë gjithmonë. E unë për këte du edhe e qmoj. Por po du me ditë prej saj sëllë të këto. Ashtë e shtyme me folë qëtu prej dashnisë. A prej urejtjes? Non, edhe unë besoj në zemrën e mirë të Dorës. Me gjithë se kote fundit, karakteri saj mi nga cëmon nervat. Unë nuk du t'i ramohem kërkuj, por e vërteta duhet shfaq. E di si po mdukesh? Si një lajmëtare e ardhën nuk e di se prej ka, me nga tregu këtu të vërtetën. Kjo që ndrimi jytë këtu sonte, është ta mamë si me kënë pozë. Nuk e të abes. Gjithë është e qartë. Dora sot ka ndërmend që t'u zhgakohet prindërve tanë, e me nanën e ka sonte. E ju dy, në qofë se doni t'martoheni, të rritun jeni, edhe mund t'martoheni pa i marleje kërkuj. Dhe Dora nuk dënë vetëm të mbirë, moj nanë, për dënë me u ba zoje kësaj shpi. Me mvu mu me shpat dhe për murit, e nesër si t'martohet me leken, me murnu me i mle dhe ta 4-5 qakla e me mnis këtej. Këte dënë ti, moj bi? Jo, moj jo! Unë du me këtë zoja fatit tem. E jo e kësaj shpis të anë, ku ti për një gjysëm shekullit, ke vra e ke këtjallë. Mund të pytet pëse shtjefni. Njëri me përvoje, me karakter të fort, ka ranë në ndikimin e grus. Kjo dëmë kërkun nërgjegjën e shtjefnit. Ma ushta dhe nëna e din se isho që i ka pas dy jetë, ose ja ka marrë mirë për të marrë një asetë. Dok ishte... Blasfemia ma madhe me u shpift zotit shpist në të nevorin. Për shtjefnin, kjo mretnia këto e rrëthume prej 4 mureve, ka kënë te për e mështë. Që, mreti, shtjefni, që, mretnesha, nana. Këto, kë mreti, ullë të krytë, në gjonte, rritë si me kënë para në i shetë norjet. Oh, po kur delë të mdojnë atë huja pikës parët, atje, ku ka kalu një pjesë të mirë tjecë. Ah, jeton të lirishtë, të i marë për jetë unësëm, qdo mira kam një që i vite për para. Blasfemi! Blasfemi! Parë, parë! Kjo... Kjo është blasfemim. Përsa? Ja, me... Që ty ta qëtë goja si me kënë të i thanë mramja e mirë. Pa me mënë mëjë, se ka në zemrën e gjdo njëri të rritun për smarit edhe nërgjegje. Te nërgjegje dhe isha të thejnë. Për bremja nërgjegje se ka shtytë të në qëqë. Për me këshu për ditë e mati i për pedë shirave tua. Mirë jo si, thonë kësajë.
Me rrit, si bijen. Qëfar bijet me? Po unë pas kam rrit gjartë në gjipë për 20 vjetë rreshte. Os, po e qesim tona bollat jashtë sonte, se do të na udhëzohet fryma prej helmit. Edhe kjo pamirësia jote kundrejt mejet mund të shpjegohet me bremjet nërgjegjes për ato të padrejta që janë ba familjes teme. Po e di se që atil nën ty masfortit. Jo është bala faqimi me këto padrejtësi që në këtë qast po duken gjana ka qëtë vogla. Dyshimit, pikla. Dyshimi se shtjetni të kam që gjithë shka një. Aj! Aj nuk më kam që kur. Kur gja? As mu, e as familjes teme. E di mirë se diçka nuk ta kam që. Sa aja është pasunu prej shkatrimit familjes teme. Po ku është moj ari? Ari që dy familje për dy brezni. E kam lënë si kam atë qilbin për ditë zeza. Një! Bo! Dorë bo! Zemën tonë e zgjuqemi, bo! Ose hëpë gjatë të tofësin mirë, në përgoj gjemive dihet se ku shpletë. Donë me folë, dhe në mërë flasin, alas ka plasa. I burimi dashtun, nuk ke nevoj të trilosh drama. Shkruj pik për pik këtë që nodhi këtu sonte edhe te keke. Mungon personajji kryesor i dramës. Kush? I tatë. I matë? Po, a i që ty ka lanë një barë shumë të randë për sifër. Për që fleti? Për arin fleti, he? Unë nuk dija ka lanë babara, jo? Atë sot i ditë e se kur të të vdesh? Bol! Po kush beson, marë? Besa, a i beson të ndla? Po nana? Nana le kujtën se unë ti ma tepër në këtë punë. Po, nështë la nana din ma shumë sonë. Nuk ku ku për ty. Gjithë dhe të fëshohen ty për me tregu se ku ashtë are. Po ja sotja, nesër. Por kjo punë dhe në zhjilë sonte, për me i dhanë fund kësaj grinjen. Që e ke fillu ti, e që dikujt mund t'i kushtoj edhe krytë. Po, e marrë me men, krytë e ta më va. Dorë, ti mos të përkujt e so për krytë e tjere, more veshtë. Qysh nesër lene këtë shpijë, unë zume t'pa ma këtu! O, Zot! A thunë vetë me durët mija jam t'u jeshem fatin tem. Po më është në këtë shpijë ka ma t'ej përse një njëri drejtë. E të rrinatë si për qësën zemë. Ku janë tjerë? Qam këtërën? Kanë shku me fjeta? Po, kanë shku. Au, përbësa, diteran janë lojë. Pa mi sjellë së tje? Nuk pas ke qa? Ja. Unë njëva tana grinje e thosh dhe kje shkrejnë vaj. E ardha me dhënë zemër. E pas ke një grinjen, pra, e? Por dira ishte vete me avitu. E ju tonë keni folë me zatë në. Ashtë e vërtet. Qa ke i mëndë në vëndë? Po këse më rraqë, ti me mëndë se ka që shpejt mundet me mqit mu kër shprejt mëjnë. Po i jam më rraqë. Sa e di mirë këtë, Ligja, se edhe unë jam duhë. Apo ma qënë karocën dhëmë të eme, e mos harë nesër, me më prunë gazetën edhe kafën dhëmë. Ti bion, hajtë të qëtës. A signorina Dora, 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 shkollë,
kena pas ledzu manzonin. Mm. Edhe teatr besa kena lujt, me sukses, numidët, atë kujtohet. Mos mi përmend ata kohna, se më lidhet diqa mullaj të në fyt. Edhe të trit e sodit nuk du me mi përmend. Ordon zoti e shpirti jem nuk atë zinja që fort. Masi jam të i hi fort në katë me këto fëmijët e mi. Si thuti, a jam të i hi fort në kata? Këta një herë nuk janë tanë fëmijët e tu. Manej, cili i gjallë rinë pa hynë në katë, 100 herë të kam thonë, mos e mërë vedi me keqë, ti esh e këthjallë. Fjallë goje të këthjallë, po si, zëtë mëruj me më të kresë. Zëtë mëruj men të kresë. Dikur shtjef një mlidh të pejt. E fili shdrivilohe e unë mlidh shalamshit. Kurse sot jam e nga të ru me mërprem. Jam e nga të ru me gjithkom. Jam e nga të ru me në kam. E nga të ru me në dur. E nga të ru me në fyt. E nga të ru me dhe në shpir. A e ke një dorën. Se qka thot për të mshoqë. He? A e këni? Ej, mjerjaj, që vengoj edhe në dekunit. Po unë e dip se bana jo kështu tesh. Se shtjefni e ka majt me vjetë e vjetë në shkollë. E masin njëhet e detyru me karshiti, të rilon gjithë farë shpifjesh, vetëm e vetëm për me thanë se nuk na pas ka kenë ba mirësi. Edhe djalli vetë nuk e kishte gjetë ma mirë spjegimin. Kjo vajzë nuk ka aso zemre. Ruju gjykimi të ranë. Në fale se të fola për dorën, të lumin e aqës. Po mëre, dora është e bukur. I përgjan një plumit. E plumi jashtë është i bukur, i lmut, i bardhë. Po me e këtyrë në pëmla, është e mushën me insektet. A shef, frymën e shpirtit keq në zemrën tane. Me siguri, frymën e shpirtit keq. Pa, mune, pa. E mi edhe unat frim që i pëthuti, tu i mi hap flatrat shimit i spartmit. Rastet, besa ma shumë njerëzi që në rrethojnë, janë të jethirat frim edhe në përzemrat tona. Por me detë thuj, me detë se tash jena plak, nuk kena ma ko, jena me i kam dhe, i kam mi dhe. E qka ketash? Asgjom, zemra më duket për dënë me më traftu. Unë thamë sa është ma mirë me shku do ditë në spital. Ja, në spital, ja. Po sot që të sohen do punë, mërë t'i skjerojnë. Ja, në spital, ja. Këtu du me dhe, këtu ku kam linë. Që ta marrin vesh gjithë, sa a amel është vdekja një fetarë. Hej, lumi ti. E në këtë pikë, du që gjithë me ma pas lakmi. E të mëramën gja që du me pa, ashtë dega ma njëllës. Se ashtë gjaja parë që kam pa, kur më kara krytë mi dhe. Kujton se kaken ashe madhe, kur ke leti, ha? Edhe ma madhe kaken, edhe ma madhe. Ti kujton se turpnohem unë me thonë se jam sentimental. Përëm, qëtësajo ti. Ti që të sajo? Sa i pofti u jeri. Si i flet njëri të zotit ashtu. Ka i herë më duke qa shpirë të vogeli, pa ka përdishem, sa më dhimesh. Se mi thua dhe vedit shkrimtar, dar me mësu botën ti. O non, që këtën kështu ti? A më ibe. Apo la ke ranë se kote fundit kena ardhë pak si shpesh. Qa flet me? Na vim këtu, non, vetëm për me da dhimën me ty. Po qa janë me këto mua bete? Brëmër. U këta kanë lujtë meqëmër, u si mi thumër mu këta fjallë. E shtjefën qambane, shtjefën qambane, fike për burë, fike. Për një gjemë me mene këtë që po të thamë se nuk të thamë ma. Ditën që ju dy nuk e shkelni ma këtë plan, këtë plan shuhet si krypa nuj. Por me këtë,
Nuk du me i vun kamen djalit, leks. Ashtu. Lekar? Leken e të një lanë mazdore? Duhet me i qenru ma afer. Fajn e ka vetë në qo se izolohet për familjes, ose fshet diqka... Ka me mania që izolohet për familjes, në kjofë se kërkush të kënjë doren, manje menë se mi disë ju dëve, edhe ti ka me uqu i muri në alti, kap i pa ka përcishëm. O, no, Leka është themeli i shpis, e na që gjithë presim që ajtë sakrifikohet për familjen. E ta pret mania. Po pra? Po mos harro, se dinamiti mrena një shpi me tradita si e jona është shumë i rrezikshëm. Për të zotin e shpijis, po se po. Me qira fjalla, mundën me ju vetë, ku ashtë ai dinamiti? No, në qose me fjallin dinamit në nënkupton dorën... Në ta mërmanja, këtë jetër. Më duhet me të kundërshtu. Se? Sepse për cilësit e dinamitit, për djallin të në leken. U qyqa, që kemi? Qyqa, dikush ka ju në kopsht. Shifri ma... Nënë, mërë, hajde shif. Hajde shif, mëj nënë, se dikush ka ju këtu, mëj. Shikosht, shifre. Jezus, po ja ullë të banka para shpije, pra? Po si guzojnë më me hip, unë nuk është me jatë angu. Jo, qytetja mush me njërës huj e nuk din se gërsitet nderë para se me hyjë. Ose kujtojnë se oborion a park publik. Rën njeri u i huj në kopsht huj, pa pyjt e pa kërsit nderë. A, pa, kun kja pun, jamar ka në ru bota bar. Pa, si ashti veshuna, mi gjys lyk të kujt ka bërë. Ashtë të go marit, që pështulla tje ka marit pos, edhe e din që ne po i shofim nga dritarja. Duhet mu t'i leka, edhe këtin që t'i thot që ajo është njëri huj që duhet me qitë rrëk male. Mirë, trasim leka. Po e mundi, po e mundi. Leka, lek. E kena po. Në qovë se do të pyte mund, ki isha thonë që gjaja ma mira shita i njërojmë. Si kur ti ishte në rrugë të madhe, ose si ti ishte i gurë. Po, mardjallë, po shpia jote nuk ka rrugë e madheve. Non, e ka mirë leka. Nuk mund dalim jashtë, se asë nuk mund t'ja afrohemi, asë nuk mund t'ja sjedhim fjalet, asë nuk mund t'a përshnesim, që është njëri ju hujë rrugë madhe. Pa, pse nuk e firni me rrugë? Pa, ajder sa ka hyder t'a vnija, firni me rrugë, e t'a pysim, qa dan marshak, për qa ke ardhë marshak. Jo, aq, unë kisha me thonë jo, njëri i til, i pa pranushëm, nuk është i denjë dhe e shkel pragun e derës tonë, jo. Pose. Ai për i dirë ka hije i pratë ma shumë ose ma pak nuk lëtë mërë. Paj, kja mëra revolucionare e pa njërzishma. Te shbot, si thëmë. Ullët i dorëti, besh. Ullët i, no, hajde. Ashtë. Sulli. Mum duhet me dalë jashtë. Si? Ashtë e njërzishme me i kalu ati njëri t'u i përbrije mas me e halas fjallina? Si me kema na i gura po hije? Po moj, po, deli është i deli kur, po që se deli, e e ce ja këthen kryt, e shef, mas e cdej dhe mos u këthem onë këtë shpi, mërvesht, dorë! O Lek, mas ka ardhe i njëri atje me luj teatro me ne, majnë? Nuk e dzo besë, no, edhe i mund tjeti ishte mu me ardhe me në atë zonë dere, po që është këtë drecë zanatit i herë, për te, për këtë tjetër që i vetë, dhe pozicion atje. Jo, nan, po sjallje, mund po njërzish, mund s'kisha po. Mund fakt si ftyrë për tonarit ma du, në thanë drejtë e kretë si ka tonarit ishte. O, po t'jo të dësi ishte vesh. Apo unë shije mesjetare kanë ta revolucionartë e sotit. Nan. Ai përdor kundër nesh një armë çuditshme psikologjike. Ai më duket se ka zëvendësuar të hujin që erdhi atë ditë sa ligjin e ka tjetër. A nuk u tha Dora? Ç'a? Më tregoi se ti kishte takuar rastisht atë milionë hujë. Dora po? Po. E kam ndesh edhe unë. Po. Ku e ke ndesh? E kam ndesh dje në kafe. Edhe më tha se interesohet për shkrimet e mia. Po atë ky ka gaspiuar. Po ta mermanja që asnjë hojë këtu herë s'ka. Çamore vesh në gjan. Ha, që tha? Morave shprej ti, se është një copë mish me dysy, është një makalush që fut hund marrisht në punë të tjerve, pa dit asaj vetë sepse. Atëherë duhet jetë shkrimtar. A, dalni e qëllu me kjo. Po qysh se ka dek shtjepni, unë, si me thonë, më nëhe më lidhë fizikisht me këtë familje që është në humje e sipër. U preke pak, po agja nuk e pati nërmen me të fyë. Edhe me mfy kush, tështi nuk është momenti për grindje. Por, një gjam ka habit shumë.
Se ai njëri u i hui, din shumë për babën tëmë. E që thaj për të më shëqë? Njëri u i hui ma ato fjallët e veta të rëshamane, tha se shtjefni, paska ka një njëri me shijet rafinume. Normal. Se fatkicia ti ka kënë se ai ka jetu një rrëth patriarkal, të pazhvillum e tjerë, e tjerë, e tjerë, e tjerë, e tjerë. O, pazhvillat ti, këtë njën e tjerë, e tjerë, mardhanër jemë, më thujë. Shka të thaj njeri për burin të më? Thuje mu, thuje edhe ti me limin tanë, edhe në të pas kane me u shpif, si janë mikë. Me të nësit madhe, edhe unë pëtë. A, di shumë mirë se ti s'ke folë për vjetin të më te, për më thuj fjallën të më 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 A po din gjo besa, ha? Un? Ha pra, din gjo. Kalon, as kalon, nuk dihet si di ka... Ha pra. Gabimi i vjetërve që ndon faktin se nuk sollën industrializimin dhe formët e reja të përparimit teknik. Për atë rrugë ishim nis. Për atë rrugë ishim nis. Na, shtresa jon ka jetu gjithmonë me atë që ka qitë detin bre. Tu i përfshi këtu edhe i detë e reja. Por që, te shpumyllet deti për ne. Që, shefe, umyll! Edhe ato që kishim për na e marrin. Po a i shifni mërë korbat për mimure. Mledhja e arit ka fillu para se të vinin këta në pushtet. Po ku shkoj kjo arë, eh? Në ndërtimin e industris? Dhe për një jeti i burimi dashton të shkrimtarë? E kam frikë se dramaturg tonë sotën, asë që do të apërmanin punën e mladhjesarit, apo ja vëndri jonë? Nuk do të apërmanin ku? He, kjo e, zëtë keqe. Ne në vend që të marna me atë që po, që po banaj surat atje jashtë, në ma parë duhet i lidhim krytë punëve tona këtu për mrena, shih. Dy durë për i krytë. Unë po t'ja tham dy fjallë, ala sa bërë nërë. Nonë, nonë me qovë. Bile, më largo. Nonë me. Mik. Nonë me. Ik e di vetë. Nonë, e di onë. Ik, mos u dukni. Me leje, zotni, a dëshërori diqka? E? Shënime. A mundën me di qëfar shënimesh? Si thotë? Rruga e re? Rruga e re në për kopshton? Shpia jon do të shemet? Nën mërë? A me i në mërë? A me i në mërë? Qyqo? Do të në shemë shpia në mërë? E ju thoni edhe pas me i forë? Nën mërë? E kam me njerës të mi mërë, zotni? Si mërë, qëfar dreq rrugesh që ka lënë për shpia? A më noni sa njerëzit ka në nej, pa kur një kry? Non, lene më non, a shef, një fjallë thuti a i me reshe, non, edhe thot më nëjna që jena dhe kune këti zhvillimit, lene non. Edhe i fjallë jam t'jo, më falë zoti, mi e mërë shok, më falë shok. Në një ata një qëllë shpia që po tho, se po dënë me kalu kja rruga re, a thua është edhe shpia juja? Non, bol, non, bol. Qëfar bol? Në. Shpia. Lidh, cili për ju që din se ku është i fshehë hunari. Ata atje jashtë janë tërzu, jo vetëm shpinë tërë, por edhe gjysën e shpijave të qytetit. Lidh, në qovë se e din bërë mirë me diftu. O, nuk di gjo, nuk di gjo, kolan baba anaja. A i këti që pa pritë mas, me shkërë nuk në kolan gjo, as testament nuk ka ba, si ta di? Lidh, që do me thonë ti me këtë fjallën nuk kolan testament. Do me thonë se pa testament, gjithë s'ka këtu, për këtë ti, Ari Malkund! Lirë! Ari Malkund! Që kërkonë të? A si sënë ma? Dikush kërkon diçka në vomën teme. Në vomën teme e ku do ku janë gjanat e mija vetjake. Të me, njeri ju e me në vetën të kontrolum edhe në shpit vetë. A i dikush e kërkon testamentin e shtjefnit e ti. Unë haqja sigurishia. Por ta tjerë ka nësi me gërmu në letra tua. Edhe diçka tjeti.
Hajde pa qëtë. Ha. Po të për ty kam thonë nënë se na dë kena vendosë mu martu. Nënës? Po po, sa ma parë. Edhe se pritja për një vjetë tanë përshka këtë zisë për ta nata është të hipokrizi. Si? Ose mund në nëmi e tu si burë e gru, po me nalinë edhe në i thmi, po edhe po kunorë edhe... Dormaj! Qa fletë? Pa janë fjallë që flitën ta, e? Kesh pak respekt për vedin rrallë të parë. Po këtë nxarit e papritu në i kanë shmru dhe marvanje tona mërle. Besa pret një thmi, e unë një kam zili, edhe i shoshi silet me të më mirë se për parë. Gjithë në këtë shpi, qysh se kanë fillu këtë nxarit trishtushme, kujtojnë se nërë gjës kena mu martu korë, e jo veç me një një tjetëri, po me kërkem. O, a keni qanini, a keni qanini, hajde një marë këtu, qëre ma qërë, dikush ka në lu dhanë rindon të dera shtis njërë sigurimit, e kanë pyrë, ku rrinë, e kuja kjo shpi, si me kënë kjo shpia tine e jo shpia jonë, a keni qanini. O, po kush në sigurën, ne thuj se nuk e kanë shtetizu, edhe shpinë me gjithë rëthinë. Të merë, gjithë merë në me punë tonë në këtu të mrelshme, po këthy kytë me pasë që bëhet atje jashtë. Nuk është e vërtet, se më kanë arrestu e më kanë majtë për jorë. Kanë majtë me në vrejtje, njësaj. Ja, ja, nuk është njësaj, po të kuptohë mirë. Ju thashë, se pak ma për para më ka kapë njeri u i huj, e më ka grishë për një kapë. A ty mora vështë se autoritetet kujtojnë se zoti kësa shpi jam unë e jo leka. Rek, ty të majnë te për cutë për një përgjithsi t'ilë. Naturisht që nuk i thash asgja se thash, është më mirë mos t'i din problemet tonë. E di se unë do t'di ma për në cutë se leka, po leka duhet të rujtë. Për shumë sa arë... Nuk po t'kuptoj. Si nuk po kuptoj, këtën me i dalë zëtë lekë se e ka gjanë. Fëtër drejtë që jërë hangët se më batë edhe me të rutër. Po kë është të ashtë i gjitharë? E mora me mënë se ti nuk mund të rishë pa hapë kërë venit për arë. Pa, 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 unë jam tu vetëm për zbulimin arët. Të marrë një pjesë ti, pajën e si me shoqe që ju nuk ja keni dhënë edhe masënej ti i ki pahin ferë në kamë. Qaje zëtë keqe, qaje zëtë keqe. Lek, lek, në këto momente ne duhet jemi të hapë me njëri tjetëri në mënyrë që të përbalojmë vështërsi. Vështërsi, ne? Po qarë vështërsi shketim? A po tërcohet ty shmija mu, he? Unë jam këtu me mërojt interesat e grusteve, motërës tëndër, po kur shokë familjen një në nënë. Dhe arin anën tjetër t'u vezullu, bahem me një t'meq. Lek, në dy, bahem i dy familje. Marim gjithdo përgjithsi për këtë pësarit. Sen e pa sen, qysht e shle? Anin mërojt, arin lypin gjithë për vedi. Dikush në emën të familje, se dikush në emën të popullet. Po ku është mërë këmë e ta? Po më thoni mërë, ku është? Lek, ta zanë se zbulon ti po arit thesarin. Aja kishe nënë gjisën motër stanët. Unë e njofë ma mirë, Leken. Kurën e kurs nuk ja kishe nënë gjisën motër zve. Me njërë thuti? Pa. Ja, ja, ja. Si e njohi mune ti, Leken, ati që kishe të thanë leka? Prejt një minut, nuk ashtë koha, asë momenti me spjegu se ku është i mshehun. Qafle! Qafle! Këta janë trillime djazore! Me shkrim parin, kena ba një marveshtje të heshtun, paktun të qiturnitatis. Po, atë pakt që kanë ba shtrigat e shtrigajt me dresnit mesjet. Ashtu, e? Atëher, atëher edhe ju e ba një pakt me disjush. Po. Hajde një të shkju tregoj një legjend. Legjenda thot, se gjdo thesar në trollin e shpis, ruhet nga një gjarë për në bëmjërës. Në qovë se e gjeni, ju ari, ju arrujun, ju treve. E kam primën. A shifni, e bëmbe një hapë për para. Të është i vunja mi bimun, se në qovë se prami, e dinë se ku është i fqeun thësari, kam e në dhonë ne treve. Edhe sikur, tjetë i detërum me mëtë gjartënin që i banë roje. Asë sikur t'lahesh adhe unë ma këtë dëshim për para syve t'uj. Lek,
Olek! Olek! Po bombet ka policia, Malek! Ato të nxerim, jo përgojet, po përbërish! Sa budalas të më! Ha, lojna fjallës! Sa me kalu kohen! Dora më qënë dhëntës! Qa ke oqë? Zdi pras, jam... Ashtu i të dril trupi si me kenë në rejthe mërbun! Ha, bra. A i të i maknu kongen? Po, signori, ja nuk mundem sante. Po pse më roq? Ha, pra, si jam të rezi. A thuj kem shehat visorin në najset karoc. Njerevi nuk ka metë ma kur gjanë që duhet. Edhe ata që kanë vetë t'i marë për shdojë. E zoni, nga kuri kute nga koto, nga kua keni, nga kuri kute nga koto, nga kua keni. Tuk ta jamë dhe të shkonë, para kohin të putë, tuk ta jamë dhe i pasonë, Një këtë duhet tjetë kanë. Ku e një një ju të kanë? Unë jam për ati katunit ku kishit ju dikur tokët. Fmigam për. Majmen kur më paqu baba me pru një shport me fiq. Ka kënë mramje. E po një atë vend ku je i ullën i tash. I keni ullën edhe një atë herë po një atë. Nuk kam kenën, ka kenë baba je. E po në thashtë nëse se kam kenë fëmije. E se s'kisha hi as një herë një dhomë tilë ka që luksozë. Më dokë, si kur më dulë për para drita a dilit. Njashtu ishte për mund drita kanilit. Edhe i të, një të në murë për baba. Ishte hi ati plaku që rrinë të në karocë, që i për në gjante bashkë një muarë. Ja, po, që të boni pështypje tjetër përveç dritës? Drita! Drita më boni pështypje, asë sëmë tjetër! Nata, ku tonë botë më shehet në tërë për i friks, ju me tonët dritë! Ma vonë, a nuk ju ka shku nërmen se në shpi, aqë në rritun njërzit mund kënë pasu dhe problemet e të një, po, shmungin. Grinje familjare, friga se një qas mund të humin gjithë qa, si që kena hum tokat nga tunin tuj. E, ti po thu, si ku je i ullit i tash, ka keni ullën një tate? Po. A di si ja pas këtë putë krytë kretë, se për e javet, mërë po kalosha në trullin tuj bashkë një plak me karatës. Qe? Qe pas një kajka plak? Njështu shanecit, njështu vdesin, njështu njëvën prap, e këta nuk ka dres të arsishet fare. A thuë marej historinë? Që the? Historinë? Jo, si e marova historinë. Fmitën të, 12 vjeqë, i kalemamën para tanë asaj dritë. Edhe i thama ti, zotnisë. Zotni, apo mlen një këtë shkamë? Që ta shofë dhe pak dritën e kanilit të ishmi. A i kishtë hapë si një kaqë, e pëmë shifte bashkë si bëllara dhe nuk më përgjithë. Atëherë një ka shkova me i mëllanë. Po mirë, ta shti në jena këtu. Ata janë dikun tjetër një jetën e vërtetë. Ja, se nuk sos me kaqë. Rasti mos kuptimit nuk ka punë me lujë.
shënon fillimin e lojës tragjike. Në atë kohë, kur ke pa prëmu fisht, baba jemi ka pa kalu të dvetat, vetëm bat e hi jemi to, ishte shurt. A jetu marrë me shishte i shurt? Po, po, tamë si mi pa kalu nuk e kishte një, po. E dihun se kam fol me të me gishta. Edhe jam i binun, që pat ju kishte kuptu, do t'ju kishte majtë edhe me bujtë. Po, dhe ju keni marrë i natë, një njëri, që ka kënë shumë dhe si ka marrë veshtë. Me mos marrë veshtë që si thot prani, ka kënë filimi i tragedisë, masënoj kanë orë tjera. Prala! Prala e palavra! Nuk jam këtu me folë me ju për kamilin argjant! Ka marrë me lëfanë se mërëna tri orëve duhet të delë për e knej, pse kjo shpi i deri mas dreket, do të shantë! Mirë, a keni kompetenca me vendosën krytuj me nërën edhe në i ditë këtu? Ja! Po i katunari që abën të lullet e kopshtit, mërë? U si ka dhe lenti me përë? Me përë? Nuk e dim. Në mërë, ti! Shka përë ati? I po për qofën e shkafonu me tjenë mërmure. A i vëndetarët që ka treqin për në ty? Katunarë, katunarë! I kse për i dajnë me pa me tardhë aty nuk e di se që apajnë ty, e? Merë, merë edhe ta që kështë gure edhe më shduk për këti. Po i kërë se zdi shkafonu me pa me tardhë aty të dyta! Je, je, po i këtë qapat. Si mërë vjen njeri u i huj, e vendos kush me nej marë lullet e kopshtit. Ka thot se ka me ushem shpia më. E nështë a i ko ardhë me marë kamilin e argjandit. Më lidhë një mend, ti, nusja të mva, edhe ju tjerë të sajeni këtu. Njeri uj huj, ku e një vlere në një kamilit që me dritën e tija pas ka nesë fantazin për pak minuta. Nërsa, për ne, kamili është kujtes, për fmish, pleq, brez mës brez. E, me dita i qëfar vleret ka i kamili për me. A, Gjumarë, shëqyr që s'folek shumë sytë njëri t'hujë. Po këtë dënë me përmaluti me këtë mërë. Njëtë sërrat, atë kuku për te, që të shko mu në burë se ka marrë pjesë në shkatërimin e trojeve tua. Ka pas ka me në dalë kja rruga e re. Ha, po planin e qitetit e kam të mullu në kry. E si ashtë? Rruga re sos në lumë. Nuk është argument këtë qiflet ku në rrugës. Sa është argument? Po se mbi lumë do të nërtojnë uën e. Shpo nërtojnë me arin e qytetarëve të tonë. Je! Arin? Shpar arin? Adet, arin. Po shpar arin të pofisnë, ha? Ku e keni që e arin? Po ja jeni të i prishim të nërteset e qytetit tonë. Ju falenderoj shumë për këto informacionet. Edhe së fundit, kjo arë që ju keni vjell, është pasunie popullit. E populli ka të drejtë të ndërtoj me to një qytet fare të ri. Një qytet me pavatet nalta, me urgjaqet nalta të cilat nxjerrin tym për popullin ton liridash edhe punëtor. Një qytet pa mure, pa balkone, jo, me balkone të hapëra, ka syt e masave popullore. Kush më ka ardhë, marë kush më ka ardhë. Kam kujtu se më ke harru, a ma s'ka gjithë në gjallë likë, thasha. Po lavdi i Zotit, ke ke gjallë, e shnash e mirë. Erdha mjau vjallë pëmë të kopshtit. Erdha thuj me ja u shpetu pëmë të kopshtit. Po ku je mërë burë, si dukesh? Mirë. Ashef që kanë bërë ne, as gurë mi gurë nuk e kanë lënë. Gjithë shka po kthehet për smraftit. Unë kam prediku tanë kohen se Parizi nuk ashti kësa jetë. Erdhen këta, thojnë të kundërten. Qethojnë këta. Tanë që shefti rrëth, ashtë Parizi. Rruj gjunë he kry, rruj urte mas falë. Shaj ka rrotë se pëdele dhe ma mirë. A mund në me folirish në tash? Po, marbur.
Jashtë e nusja që dënë mja lëna manetin e Zotita? Janë të? Shtatë zonë. U që po më vjetë mirë. A dinë se ma ke kujtu babën tanë? A mon mënë si të thote? Përëm, përëm një kolë me mënë. Nuse! Urtë no? Perë, perë. Urtë no? Ka mardh me të kazu diçka që i pritet mu dit për i shumë kuj, për jo për i menë. E që të mëse qoj ma gjatë. Këtë mikun e kam thirën. Me të tregu vetëm dy ku a i më shehu në ari. Mu? Pritë zotë. Pritë zotë, lekës. Vetëm a i duhet me e ditë se është të shgjimtari parë. Tash për tash është ma mirë mje ditë vetëm ti. Po pse u? Ha, ha, po bota kujton se vetëm leka din fshesin e ari, që i pari lem që jashtë. Kështu ka venos, edhe prena. Aqë, mirë, ku është pra? Njate. Ku? Njate pra. Në karocë? Aqë, mos në thui se e ke ditë. Tanë karocëa jam ashtë ari ku vëllë. Kjo është karroca gjyshit. Duket si karroca gjyshit, për nuk është aja. Sa ka plas lufta, unë ka marrë këtu vrap me halatet e mija, poshtë atje në bodrum, kam parku i karroc tjetër i këtë, që rrim prenin të. Tash, që një ditë ti, i këta gypat, rrath kaptelit, kënej e lanej, janë tytë për mëna, po nuk janë zbrath, janë plët me Napoleona, me Mamudije, me Dupa, me Lira Frangut e Lira Turgut, edhe grosha Austro-Hungarezi. Edhe i tash, shive, a që i to? Kusosin këta gypat, janë pikun me plomb, tak, edhe mu në lesish mu hap, cak, edhe me dzjerësish në një, tiki, për familjen, kur bjen mu shpërvu, ma trunë kërësur, mos e preknin, i metet trashëgimi i breznis, si do mirë me agjen, me njërin e zotin, sa ja fli ju për ju, e që besa skalon, as zja për veti, një shatë mirën të. E mira gjithë. Edhe dekën e kisha me nukë që këtë jo është. Me një kres. E mërnu se, bo me ditë ti sa njërit, ja kam fsheharin unë këtë qytet, ty t'lun të peleko grejt. A din se kjo pun ka pas lëgrat, i kam marrë paret. A din sa kalajnë fshetari? Jo. Kret kalajnë. A din, që pan sultona, gruja shefikut, ati i ka ishistem. A din ku më shef? Në tullbuks. Po pa, në tullbuks. A ja fut gjumë shefiku në gjek, kja ja fruat kata ka dal, e ja fut dore në gjek, fup, ja mërë Napoleonin, e ban gadi brumin për mje bjek bukën, edhe pak para se mje fut mu pjek, fuuuuq, e fut mërën, tak e fut mu pjek, qohet shefiku, lipe kërka, Napoleon s'ka kurkun, po kjo sashtë azjo, as i sen sashtë, por, se mundet mu mshe orin zemër një guri të atun, as mund se më kishtë shku nërë. Po, ngur. Një zëtni, zëtni e më, e një thimë mërë të dy, po i të mua fa shpinë pas për nga bëmen. Si kam kënë të nëjve shkur mos i dhe vërtëse, që këmër kë, alo, janë tha me e pi i kafe. Unë me pi kafe me dy, për disi qëtë kafe ku i kur, hajtë më thash për shkoj, aj ec unec, e të më qojnë vëndë kopshtit. Kur qa me po, vela hulle vela, jala me të grumëllit. Gurë. Gjysa ishin të latum edhe të grymë për mërëna. Gjysa ishin të latum, po jetë grymë. Una jo dhe është mje shkëni arin edhe mje derë në grethen e gurit latum edhe mje lanë moftof. Ma dhe tha, kam me të marë këtë gurin me birë, këtë me këtë gurin pa birë, e kam me t'javun sybrit, edhe kam me t'alli me i lëkimen të kime demek, e kam bo dhe tha. Ma ne dikun kam me t'hapi grup madhe, e me i ta gurin fund grup s'kam me t'bo një mur, pap, ma ne kam me t'amlu me dhe, e bukpe. Kje që aminë të shti? Qyqa. Të shti ju një shatë miren, e ja po shaharin si ja u kam pa gjithë mund. E për një vëzëmarë. Jo. Me mend kry, me shti arin dhe, jo, në që kështë një gjuhë për raqë. E disi më duke ti kjo. Kjo më duke si me kënë nëjë prallë. Ose, më mirë, është me thanë legjendë, pa prejatimet lashtave. Për legjendat nuk janë as vjetra as treja, janë ashtu si janë. Pa nuk ka në gjë për të mrekullu. A i zërni janë fjallë, e ka rujt visarin
dhe u dvet. E këput e sës e mos ta xham ma kët punë. Usaj me që mje, moraq. Fitusit janë të anërtu vetë mitizimin e vetvetes. A është një shetni moderne kë? Rëzo i lujt vjetër e nërto të ri, po jo me gurë, me beton. I luj betoni në tokën e shtetizume, qaje zët keqë. E kjo, dënë me thonë se në menën e tyne nuk është shlu e la besimi që kjo plan në përket ne, e vetëm ne. Ndo pak ne, nuk ka me dalë kush me në thonë që kjo tokë nuk është e juja. Ti, do të shkrush pa tjetër një dramë, more vesh? Unë me shkru. Po? Mu ma kanë nalu me shkru një artikull në gazet, e jo ma të shkru unë kënë reformës, kam familje. E, rruj kryta, edhe gru e fnin, para se të ndahemi se i cilin punë tërë. Vesam ka pa thanë shtjefni, se ka me ardhë dita që gjithë se cili me e fitu buke në gojës me thëjt durve. Pra në jam e binën që nuk ka lanë asë një monedari. Atëherë mirë që jeni binën. Gjithçka që ka me, do të dojmë tonë bashkë. Luk, pjata, piroj, edhe një dyshek ku me vu kryt. Por një gja nuk mundet me na marrë askush. Kujtimi në kohë skalume, në këte plan. Edhe zalin që do t'kena mi arë ndin njëni tjetrit ku do ku t'jena. Nga. Dorë. Nga. Unë e dora kena vendos me Elan këtëve. E me mërgu dikam 10 hujë. Më falë në anë që s'jam këshillu ma parë me ty, më falë. Tesha s'gja nuk më tram, biro. Edhe me të këshillu, dru me të këshillu, se bela gaboj. Edhe u tatë ka vepru gjithë monë krytëve. Nuk ashtë asfak e vërtet, na. Aj dite me ledzun ftyren tanë. Pyte, qiften, syte t'uje, ma ne e dite mirë se që duhe i banë. E si e din, ato ka thonë. Prite, zët, nuk ma ka të zanë kur ngoj. Por edhe ti nuk do t'kishe vepru në ryshe. Ma ne në shpinë tonë kanë vendosë gjithmonë nga. Dora e pasë vendosë që me lanë venën. Nanë, nanë, po ti e din që mu si djallë kësoj shpinë për të burgu e torturat për tregu se ku ashtë të fshej harit që në vërtet nuk eksiston nanë. Mirë, nanë. Shkoni. Ik. Ikni. E keni bekimin tëm. Por, mos haro të natë. Mos më haro mu. E mos haroni vendin tuj. Duke se ju dyve ju kanë harru, e? Ashtë kur s'po vjen me ju marë? E në këtu s'kena ku ma me bjarë se deri në mramje kënë ortez duhet barë prapsh në tokën. I kam pa planet! Gja e mrekullushme! Prej raqesh që kanë met, ashtë vetëm kanili për ty edhe gramafonie. Po ka shumë nga ke u rri për shkak një kanili në izu nga ke në shkall? Duhet me e kuptu se si linë rritet nia njërzore. Aja njës me i qikrim ose në mos kuptim. E di se ku të me dalë, se nuk të pas ka kuptu një i shurët. Ose ti që dhe që me marrë kanilin e argjën, edhe që pretë sonë të ta marrësh me vete, pse nuk e ndronë me gramafonin e arë, se kushtë të pas shumë? Ja maj, qarë gramafoni, apërone e jenë, ja maj, apërone e jenë, si a japë gramafoni, hajtë këtu, hajtë këtu, hajtë këtu. Va me javon gramafonin, duhet me javon e lëtuahat e muzikës klasike. Kush me i një, ata? E që kam duhet mu gramafoni i plakut? E vene një plak. Vene një plak.
zot. Smetane, mjeshtri malqet, shurdh dë vesh. Kisha pas shefe dhe herë që ta shifë shatan familjen tuj rrëf kësaj të rejset. Njeri u i huj, kanilin e argjendi. Unë, gramafonin. Adin kush në këtë qytet, se gjaja ma kushtushme për mu në jetë, ashtë muzika. Falemers.